Mirë se erdhët në një tjetër video të Carp Unite me njoftimet më të fundit. Emri im është Besa. Dhe emri im është Roza. Carp United nisi si program veror me në fokus të rinj nga gjithë Shqipëria dhe Kosova, duke trajtuar tema sociale dhe rinore. Programi përmban 4 takime dhe, siç mund ta keni vënë re, ky është takimi jon i fundit. Por, mos u mërzisni, aktivitetet në qendrat e Carpit vazhdojnë, ndaj dhe shumë shpejt do të vijë njoftimi për takimin ton të radhës. Carp Kosova vjen me një video në lidhje me takimin e 14 gushtit me temën Hope. Përshëndetje, ndjekës të Carpit. Shpresa është shumë e rëndësishme. E sa e rëndësishme është ajo, na tregoi Arlinda Elbasani në leksionin Hope gjatë takimit të kaluar. Ju mirëpresim në takimin e radhës. Faleminderit. Mirupafshim. Hej, a keni dëgjuar për tubimin e shpresës? Eventi më madhështor online. Le të ndjekim një video me më shumë detaje nga Carp Vlora. Të dashur miq të Carpit, në qoftë se na keni ndjekur gjatë muajit gusht, do shikoni që një ndër aktivitetet tona më madhështore është online. Rreth 1 milion ndjekës kanë ndjekur tubimin e shpresës. Dhe së shpejti, gjatë muajit shtator, kemi për të zhvilluar njëkohësisht një aktivitet të këtyre përmasave edhe të këtij lloj mesazhi. Ju lutem, na ndiqni dhe shpresoj që t'ju kënaqin. Miq, po për projektin "Unë krijoj të ardhmen", a keni dëgjuar? Mos u shqetësoni, Carp Shkodra vjen me një video prezantuese. Përshëndetje nga Carp Shkodra. Duam t'ju njoftojmë se konkursi "Unë krijoj të ardhmen", me në qendër vajzat dhe gratë, sapo ka përfunduar. Në datën 5 shtator do të mund të marrin pjesë të gjithë finalistët në një trajnim rreth të folurit në publik. Ndërkohë, në datën 12 shtator do të jetë edhe finalja e madhe e ndarjes së çmimeve. Na ndiqni në rrjetet tona sociale rreth krijimeve më të bukura. Dhe, këtë javë, kemi takimin e Carp Unite në Zoom. Le të njihemi me më shumë detaje në lidhje me takimin nga Carp Tirana. Përshëndetje nga Carp Tirana. Duam t'ju ftojmë këtë të premte në takimin e fundit të Carp United, ku do të flasim për heronjtë të përditshëm. Është një temë mjaft interesante, ku unë ju ftoj të premte në Zoom që të zbulojmë akoma më shumë, por njëkohësisht argëtohemi bashkë me karpistët nga gjithë Shqipëria dhe Kosova në takimin e fundit për këtë sezon të Carp United. Shihemi në Zoom! Mirupafshim! Shihemi së shpejti! Ashtu e kam. Okej. Përshëndetje nga Carp Shkodra. Ne duam t'ju njoftojmë se konkursi "Unë krijoj të ardhmen", me në qendër vajzat dhe gratë, sapo ka përfunduar. Duam t'ju ftojmë. Përshëndetje nga Përshëndetje nga Carp United. Përshëndetje nga Carp Tirana. I ku për lati sa pa kamerë. Pla, do bësh i famshëm. Të dalësh në faqen e parë të gazetës New York Times. Për arsye të ti personale. Për arsye të mia personale. Po. Cilat janë arsyet personale? Si ishte ajo, por 2, 3. Por, mos u mërzisni. Ta të të Hajde, të gëzuar o Besa. Oh, oh, dhe të e cik të këtu? Çfarë lexon po? Ti lexon Carp United. Carp Për të gjithë ju. Fansa të zjarrt të Carpit. Ju që ka brenda. Po, këtu ka një gjë që nuk tregohet.